Rajoni jon ka dy vatra të cilat mund t'i konsiderojnë nën infeksionin e përhershëm të ndikimit slav dhe rus kryesisht. Por këto janë të izoluara, edhe rasti i Bosnjës, edhe rasti i konfliktit që kërkon në formën e incidenteve të injektoj Serbia në kufirin me zonën veriore të Kosovës. Kjo natyrisht që është tashme kontroluar, prezenca numerike e shtuar e NATO-s në Kosovë, nga na tjetër investimi për një diplomaci të konstruktivitetit rajonal, si që është edhe samiti, interesimi i shtuar i bashkimit Europian për rajonin dhe në mënyrë të veçantë projektimi disa projekteve që lidhen me zhvillimin infrastrukturor, rritja e buxheteve, samiti i ditës së nesërme në Tiranë, është thjesht një diskutim për projektin financus të 6 miliard eurove për rajonin. Gjitha këto janë, mendoj unë, një gjë pozitive. Shqipëria, përmes vokacionit diplomatik dhe politik të Kryeministrit Rama, kërkon të kapitalizoj të gjë edhe si një influencë rajonale, këtë duhet të pranojnë. Po, a do t'ja dalë? Unë mendoj që në planin e qëndrimeve specifike që Shqipëria duhet ketë për interesin gjithë shqiptar në hapsirën shqiptare ku bashkohen prezencat e gati 5 shteteve, mendoj që duhet artikulonte edhe në samitin e ditës sotme, por edhe në atë të nesërm, dy aspekte që mendoj se janë pjesë e konstruktivitetit politik dhe diplomatik të saj. E para, është momenti që Shqipëria zyrtarisht të propozoj antarësimin e Kosovës në NATO. Është një propozim, nuk them se vënë në lëvizje mekanizmin e antarësimit. Më herët këtë propozim e ka bërë zyrtarisht Kroacia. I rajonit ton i intereson që të ndërtohet një klim propozimesh të cilat rrisin kapacitetin e integrimeve të Kosovës në suazën rajonale dhe në atë që mund të konsiderohet kontekstin geopolitik të institucionalizmit ndërkombëtar. Dhe e dyta mendoj unë që specifikisht Shqipëria duhet të ushtrojë interesimin e saj për përfitime më specifike të Kosovës përsa i përket buxhetimeve të ardhura nga Bashkimi Evropian, për infrastrukturën ndërlidhëse të saj me shtetet rajonale dhe për uljen e toneve dhe tensioneve të cilat janë të fokusuara në raportet bilaterale midis Kosovës dhe Serbisë. Prezenca e sotme në samit e presidentit të Serbisë dhe e presidentit të Kosovës është një element që mendoj që duhet lëvduar, sepse përbën, mendoj unë, një simbolik pozitiviste, jo vetëm në rafshin diplomatik, por në atë që mund të konsideroj mesajin e paritetit të shteteve që e se ndërtojnë në rajonin. Ju falem derit, po...